Mirëmbrëma, të nderuar miq të emisionit Progres. Kam kënaqësi që sonte për herë të parë kam kryetarin e komunës Sohanit e Elizit, zotrin Mehmet Ballazhi, si i ftuar për sonte. Mirëserdhë të shumë kënaqësi. Mirëmbrëma, miq të gjithë. Para se të filloj bisedën me të ftuarin, dua të falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët janë Promoplas dhe Intergraf. Kryetar, po e përsëris se shumë kënaqësi që ju kemi sonte në Progres, pasi që komuna Hanit e Rizit është kështu fqinje me komunën tonë, kemi pas rastin të ju njohim edhe të shohim punën tuaj kështu përmes veprimtarive kështu që i keni bërë publike. Si kanë shku këto dy vite prej kur ju jeni në krye të kësaj komune? Fillimisht ju përgëzoj për emisionin, pse hera e parë që jam në emisionin tuaj. Përshëndetje për gjithë ata që puna për cilin ne. Kjo puna e kryetarit është për dy vite, janë kohë shumë e shkurt që kanë shku shumë shpejt. Ne e mundu të kryjmë punë tonë si pas ligjit, kushtetutës, rregulloreve, dhe gjithmonë bazu në kërkesat të qytetarëve ku ata më së shumti ka nevojë, ne mundu që t'i kryjmë detyrat dhe obligimet që dalin për këtyre rregulloreve. Si u pret ndryshime në Han të Elizit, dihet për krejt publikun që ka qenë qeverisje për disa vite, për dy mandate nëse nuk gabohem, ju erdhët në krye, pas do të thotë për me bënë një ndryshim kështu radikal nëse mundemi me quajt në këtë komunë. Besoj që e kanë prit mirë, me që edhe më kanë votuar në shumic, mbi 51% të votuzve kanë qenë pro programit tim qeverisës. Ishtë qeverisja ka qenë 3 mandate në komunë, dhe jetë gjatësia mërënda një qeverisje ose një kohë kaqë të gjatë në qeverisje nuk është shumë e shëndetshme për politikën, por në përgjithësi edhe për demokracinë, që edhe ashtu është e breshtë. Kështu që mendoj që në Han të Elizit ka qenë shumë e nevojshme, ka qenë e domosdoshme për një ndryshim të tillë, e besoj që qytetarët e kanë pritë jashtëzakonisht mirë. Dhe ne do të vazhdojmë me këto ndryshime, sepse në konceptin tim qeverisës, për Hanin e Elizit për flas, ishte që Hanin e Elizit ta bëjmë vend qëndrim e jo vend kalim. Ku fokusuat më shumë në këtë periudhë, çka u realizua prej projekteve, se dihet që ndoshta fillimi i qeverisjes deri sa i një njoft me procese, çka kalon qeveria kaluse? Po, sigurisht projektet, nëse ka pas ndonjë projekt në gjysëm që kujtoj ka qenë shtëpia e kulturës, apo qendra kulturore që ka qenë në gjysëm, ne kemi vazhduar, por ndryshe projekte tjera të lëna në gjysëm s'ka pas, ne kemi fillu me projekte të reja. Ajo që ka qenë fokusi ime në programin qeveris, kanë qenë 3 shtyllat kryesore që ne jemi përqëndru: arsimi, shëndetësia dhe zhvillimi ekonomik. Në arsimin, me qëllore vinë nga fusha arsimit, kam qenë pjesë e arsimit, fokus në kemë pas të arsimi, në infrastruktur dhe, se dhe mos, në digitalizimin në arsim. E ne kemi filluar dhe në gjitha shkollat kemi fu digitalizimin për mes platformës digitale të e shkollorit dhe të tabelave digitale. Në shkollën e mesme dhe që do paralele ka dhe Smart TV-në. Sa ka qenë sfiduse mi realizu këto projekte, që ndoshta shumica për tyre janë realizu edhe për herë të parë në këtë komunë? Po, gjdo punë, gjdo kur balafaqosh janë sfida me jetën e përdisme më nda një komunë, sepse kërkesat e qytetarëve janë të shumta, janë të nevojshme, janë të domosdoshme. Me gjithatë vullnetit që s'ka mungu një, dhe dyta ka qenë përbërja e ekipit qeverisës, që ka qenë një përbërje ose kemi kriju një ekip me moshë të rej, profesionalisht se cilin në drejtorin e ti apo të saj profesionalisht të përgatitun, dhe me një vizion të qartë bazu gjithmonë në programin tim qeverisës, që thash në fillim jemi bazuar në kërkesat, ato që janë të domosdoshme dhe shumë nevojshme për qytetarët. Natyrisht që ka pas sfida, kur themi për realizimin apo implementimin e këtyre objektivave, një për tyre ka qenë sfida dhe mungesa buxhetit, apo në shuma e vogël, apo limituar e buxhetit për komunën tonë të vogël. Me që përmendet që në arsim ka pas ndryshim, një fush tjetër që ju e keni pas fokus, ka qenë shëndetësia, si që përmendet, ku janë ndryshimet në këtë sektor? Ndryshimet janë në numër të stafit,
që ne me, kemi arrit bashkëpunim me Islamic Reliefin dhe Caritasin, cilën e kemi shtuar numrin e personelit mjekësor, vizita shtëpiake e kemi shtuar, se dhe ajo më kryesoria që ka qenë do mësdoshme funksionalizimi i një ambulante mjekësore në fshatin Goranë, që ka qenë e defunksionalizuar, apo s'ka qenë në funksion. Këto janë nga të arritura që ne kemi vënë brenda këtyre dy viteve. Bashkëpunimi me këtë organizata sa është i mirëpritur, se dim edhe në Ferizaj ka shumë organizata tila që i ndimojnë pothuajse gjitha sektoreve. Sa është i mirëpritur për juve si kryetarë që ndoshta ja u lehtëson punën ndokshëm? Mënyrë tjetër për të arritë sidomos numrin apo stafin në CKMF dhe në AMF ka qenë domosdoshme të krijojmë një komunikim dhe bashkëpunim me këtë organizata. Dhe natyrisht ka qenë me pritur për të gjithë, jo vetëm për ne si menaxher të komunës, por ka qenë edhe për qytetarë, sepse është rritë shërbimin ndaj qytetarëve. Prandaj ka qenë shumë e mirë, ne ka qenë knaqësi me Islamic Reliefin që kemi bërë këtë vit, kemi fillu këtë vit me një numër të shtuar të stafit në CKMF dhe tani për tani shërbimet janë në nivelin e duhur. E përmendët pak mungesën e buxhetit. Sa ju pengon kjo? Edhe ndoshta cilat janë arsyet pse hani e Lezit nuk po ka një buxhet pak më të madh? Arsyet janë të shumta, po ndoshta edhe ndikimet politike të qendrore që janë kundrejt komunave që nuk përkojnë me të njëjtat politika apo të kryetarëve të komunave që janë të njëjtën vi politike, që unë kam qenë gjithmonë kritik që nuk duhen të merren përbas këto. Megjithatë ne po ndikon. Ne kemi një buxhet shumë të vogël, bazuar në numrin e vogël të qytetarëve, sepse ne jemi diku në numër rreth 1000 banor dhe në kokë banorit është buxheti shumë i vogël. Por më së shumti pengesa dhe që është për keqardhje, projektet e reja që nuk pëndohen nga qeveria përveç atyre ku ne aplikojmë në thirrje të ndryshme për projektet, qoftë në Ministrinë e Zhvillimit Rajonal që këtë vit kemi qenë fitues të një projekti të një rrugë të Bllaca 99 dhe me Ministrinë e Pushtetit Lokal her pas here, por në shumë të vogla, kur flasim për projekte janë shumë të vogla, e këtë projektin e Bllacës 99 dhe kemi ndiku 80.000 euro me bashkëfinancim me komunën që është 48.000 euro. Ky fillim vet na ka gjetë me një ndryshim kështu kretë Kosovën, jo vetëm komunën në hanit e Lezit, ka ndodhë liberalizimi vizave që ka qenë diçka shumë e pritur prej Kosovarve, tash e disa vite prej kur është përmend si proces për hirtë parë. A e keni vrejtë ndryshime në tash në komunë? A besonit që ka dalë ndoshta një numëri trive, sidomos po dhe i familjeve? Dhe kjo a do të ndikoj sigurisht edhe në procese brenda komunës? Sigurisht, edhe si në gjitha komunat e Kosovës, edhe në Antelezit kanë ndiku kjo migrimi me liberalizimin e vizave, por ne ju Ferizajna keni marrë jashtëzakonisht shumë qytetarë të cilët kanë ardhur këtu për të jetuar, apo kanë ndruar vendbanimet, edhe nëse nuk i kanë ndruar, kanë ardhur për diçka që ka një jetë pak më të gjallëruar. Ndikimi, ndoshta nuk është shumë i madh tani, e që ne presim që ndoshta marsi ose prilli do t'jetë një fluks më i madh i të rinjve të cilët do të provojnë të dalin jashtë shtetit Kosovës, se kjo është për të ardhur keq realisht, që unë kisha preferuar që gjithë secilit kujtohet mirë, se të mendohet mirë para se të marrë vendimin për të dalë jashtë, se jeta në mërgim, unë kam qenë vetë pjesë e mërgatës në para luftës, dhe nuk është një jetë të cilën është më e lumtur dhe më e mirë këtu në Kosovë, në vendet prej nga vinë ata. Nuk ka pasuri që mund të zëvendësoj jetën brenda vendet tanë ku ke lindur, se aty ku ke jetuar dhe i rritur. Unë kisha preferuar që gjithë secilit kujtohet para se të dalë jashtë vendit të vetë. Me që përmendet gjallërinë, kështu në Ferizaj dihet që Ferizaj është qytet më i madh dhe ndoshta nuk krahasohet me hanin e Lezit, po a i çdo është ndoshta me pas më tepër tash biznese, me urrit numri bizneseve, rrjedhimisht me urrit edhe numri të punësumve? Kështë në fokusin tim, si kryetar komunë dhe të ekipit tim, edhe në programën qeverisë, se kemi edhe gjenerim në vendeve të reja të punës, dhe tash kuve të fund, pas disa vizitave edhe në Turqi, dhe tash presë ata të vinë këto,
të thithjes së bizneseve të jashtme, sidomos të jashtme për të investuar në Antelezet, e kjo besoj dhe tjetë një e arritur në objektivat e kryetarit të komunës, në këtë rast në objektivat e mija, që vërtet ju krijohet mundësi të rinjve dhe gjitha të tjerëve që të gjejnë një vend pune në vendin ku ata e jetojnë e për të mos sjellën mundësinë ose dilemat se a mund të jetojnë apo mbijetojnë në vendin e tyre. O besoj që secili kryetar në këtë rast dhe unë me ekipin jemi duke munduar që të krijojmë këto mundësi që të rinjtë të rejat e në përgjësi bota femërore që të ketë një vend pune duke ju ofruar atyre mundësi për të punuar. Një karakteristike e qeverisjes suaj që po besoj që patjetër duhet me u vu në theks të veçantë është kjo e emrimit shumicës së grave drejtoresha. Të njëjtën kohë janë disa ndoshta që edhe nuk i takojnë partisë që i takojnë edhe jo, janë emru po besoj në baza meritore. Si ardhe deri te ky vendim, se po besoj që jo të gjithë kanë ndoshta edhe guximin për me marrë një vendim që sigurisht mundet me pas edhe pasoja politike. Tash, nëse mund me bo një farë analogjie, unë kam 6 motra dhe e di që motrat janë kujdes shumë për mu. Tash, të bazu në kujdesin e femrës mbrenda familjes, besoj ende dhe kam besuar dhe maherët se gruaja mund tjetë civilizimi mbrenda familjes e një kosisht e civilizimi mbrenda një institucioni. Kjo ka qenë edhe si ide, për ndryshe ka qenë edhe të kalimi i formalitetit se gruaja du tjetë vetëm pjesmorëse si pas ligjet 30% apo si që kemi thonë e 50%. Une kam të kaluar këtë shifër, po thamë se këtë përqindje, dhe jam bi 50% të ekipet e me femra ose me drejtoresha në këtë rast, që të unë janë 9 drejtori dhe 5 janë femra dhe 4 meshkuj. Dhe jam mëse i knoqur që vërtet kemi arritur që ta bëjmë këtë numër real, ashtu si që ne kemi premtuar, por në realitet edhe ashtu si që duhet se cila komunë të mendoj pak më realisht në plëcimin e vendeve të punës në këtë rast të vendimorës së gruas, sepse edhe gruaja është vendimorës dhe shumë e përkushtuar në punë e tyre. Në Antelezet, në ekipin tim, në komunë, drejtorit të cilat i udhëheqin gratë janë në ndër drejtorit, po themë më peshë, se cila drejtorit e ka peshën e vetë dhe rëndësinë e vetë, po të gjitha drejtorit që i udhëheqin gratë kanë peshë të veçantë. Drejtoria e financa, buxhet dhe financa është grua, kulturi një sport është grua, administratë është grua, shëndësia është grua, që o bon 5 apo 4 nuk përdi, po janë drejtorit që vërtet kanë një rëndësi shumë veçantë për procesin apo mbarvatjën e procesit mërënda institucionit tonë. O me ndoj që kanë bo një punë shumë të mirë, e para se gjithash të jetë një shembul se si një komunë mund të bëjtë të njëtën për të barazuar gjenin e mës me kalunat pjesën e formalizmit gjenor. Zakon shumë ahiret, gratë kanë arrit me pas poste politike vetë me kod gjenore. Rallë ndoshta ka ndodhë ose dhe ka ndodhë, sigurisht se janë vite kogja prej pas luftës. Po në këto vitet e fundit ka ndryshu kjo gjë me sa u pa në shumicën e komunave, tash ndoshta gratë edhe janë vedisu ma te, për edhe nuk po e presin ma këtë kuotën gjinore. Sa është mërprit ndoshta edhe kjo emrimi e prejanës juaj, kërështë e këto gratë që janë emru si drejtoresha, po të njëtë në kohë ndoshta edhe sa janë motivuse për kretë gratë tjera që janë këtë komunë? Po mirë thatë kjo motivuse duhet të eshte, dhe kështu është, besoj se në Antelezit është mërprit kjo emrimi i grave në poste, shumë të rëndësishme, po në drejtori që u përkasin tani. Kjo me ndoj që do të bëjnë ndryshimin apo dalimin nga komunat tjera. Dhe se cila drejtoresh që është në postin e drejtoris, apo të drejtoreshës, është e para profesionalisht e përgaditur. Pastaj është edhe mosha. Në gjithmonë, po themi në kuadër të politikave që zhvillohen, kemi thënë që të rinjtë kanë derën e hapër. Po dere e hapur është atër kur te konkretisht veprën për t'ja dhenë mundësin për të vendosë apo për të menagjuar
apo përceverisur në drejtorit për kacës, si kur ne që jemi në antelezit. O mendoj, kjo do të ishte ai ndryshimi i një qeverisë të kaluar me qeverisën që ne tani po qeverisim, se vërtet gruaja një komunë e paragjykuar, e honit e lezit, me një mendësi patriarkale, kështu ka qenë paragjykume, pra unë arrita me gjetë me të kalu 50% të grave në qeverisën time. Unë mendoj e besoj që është një shembull i mirë që duhet ta merrë se cila komunë. Një ndryshim tjetër i qeverisës suaj ose një vendim i ri që ka të bëjë me transparencën ka qenë para një kohë të thosh shumë afër prej këtyre ditëve që ka ndodhë, e keni vendosë që seancat e kuvendit tashmë të transmetohen live, edhe kjo pikrisht do të bëhet prej televizionit Festina. Kjo gjë po besoj është dashtë me ndodhë ka herë, po është shumë mirë që ka ndodhë tani edhe pikrisht ndoshta prej qeverisës suaj. Si ardhe deri te ky vendem, a ishte e vështirë me marë pasi që s'ka ndodhë ma herët? Jo, vështirë s'ka qenë, ka qenë vullneti im e pare, s'pe thëmën që ka qenë një si objektiv, po. Po tash momenti s'ka qenë ndoshta ma herët që mund të amarë. Tash ka ardhaj moment dhe ne kemi bërë një, kemi udhëheq procedurat e përgurimit për të pas një transmitim drejt për drejt të seancave të kuvendit dhe kjo besoj një arritur, pa thënë që e plotësuam një premtim elektoral. Se unë gjithmonë nuk kam thënë premtim elektoral, po kam thënë objektivat e mia, që realisht se cili kryetar duhet të kishte objektiva. Sepse premtimet jepën, po kanë njerëz mban edhe, kur ti ke objektiv, ke edhe vullnetin, ke dinamizmin për të arritur dhe të ai objektiv. Ashtu edhe si që thatë ju, kjo është për të arritur apo ngritur transparencën brenda punës së kuvendit dhe punës së ekipit qeverisës brenda komunës së Hontelezit apo institucionit të komunës së Hontelezit. Në zakonisht, deri më tani, apo para ka qenë kuvendi i parë e seancat kur janë transmituar drejt për drejt, ne kemi pas një telefon me të cilin ka qenë i lidhur drejt për drejt me Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe janë transmetuar për mes atij telefonit. Po tani qytetari ka mundësinë për mes televizionit juaj, që unë falenderoj edhe ekipit që ishte atje, të ishë njërë zakonisht mrekullueshëm në punën e tyre, e qytetari ka mundësinë të shohë gjithë se cilin që i ka besuar në votën që ai ja ka dhënë dhe të shohë se sa do të jetë përfaqësues në kërkesa interesat e atij qytetari. Kjo është për ta rritë këtë transparencë, që vërtet qytetari duhet të vedisohet se kush duhet të jetë përfaqësuesi i tyre në të ardhmen. Me sa kam pa, janë gëzuar edhe partitë opozitare në këtë komunë. Po, tek ne është shumë problem me dallu kush është pozita dhe kush është opozita. Kjo ka qenë edhe ide e imja që vërtet mos ketë ndonjë dallim dhe më kriju atë polarizimet politike brenda të qoftë dhe brenda seancave, që dallohet si opozit apo si pozit, dhe të diskutohen gjërat politikisht ose të mendohen politikisht, por të diskutohen dhe të jepen versione apo alternativa të zgjidhjes së problemeve të qytetarëve që ata ballafaqojnë, edhe besoj është problem me dallun antelezë se kush është pozita, kush është opozita. Kjo mendoj unë që është zhvillimi i demokracisë, që se cili duhet të japë kontributin e ti, pavarësisht se cilës parti politiki i takon, por gjithë mund të e pasë në fokus apo në qendër qytetare. A deri në këtë fazë, ku jeni me punën tuaj, a mund të konsideroni që i keni realizu ndoshta shumicën e objektivave që i keni pasë prej fillimit? Një pjesë të modhe të objektivave i kemi realizuar, një pjesë jemi e gjysëm të realizuar, dhe ndoshta një pjesë shumë e vogël kam betur që s'kan filluar për arsye thash të ndryshme të munges të bugjetit dhe mundësive tjera ligjore nga njerë se ka dhe burokraci të shtuar, por shumicën objektiva e kemi realizuar, a jemi në mes të mandatit. Mendoj që deri në fund, unë po flasë për objektivat të cilat e kemi pasu, ndërsa punë kemi kryer edhe për te objektivave që ne kemi parashikuar apo planifikuar në programin tonë qeverisës. Ta shimi ande në fillim vetë kështu në këtë tremujurin e parë, qka do të ketë në këtë vetë në komunën e Hanit Elizit, qka do të realizohet? Këtë vetë, thonë të drejten e projekte të cilat i kemi planifiku edhe para pa, po shpresojmë të realizojmë,
me gjithse këtë vit ta kemi shumë problem për shkak të kontratës kolektive që ne na penalizon në realizimin apo implementimin e këtyre projekteve, se diku nëse morim përgjithsisht, ne jemi me buxhet 3.3 milion. Që përfshijen paga, mëditje, subvencionet, gjitha, edhe investimet kapitale. Diku 62% janë pagat. Pastaj pjesa tjetër janë për subvencione dhe investime kapitale, mundra shërbime, e që dikun vetëm investime kapitale janë me të hyrat vetanonke që përfshin 350 mjera dhe 500 mjera ose 540 mjera nga investimet kapitale nga grantet qeveritare. E këto investime dhe të e merë kontrata kolektive arsimtarve që përfshin diku shumën rrëth 500 mjera bazu apo bashkangjitë dhe falja tatimeve në pronë nga viti kaluar. Kjo do tjetë një nga penalizimet, po them kështo, nëse nuk arrim e realizun dhe një projekt. Ne kemi bo ato ankesat, po them, ose kërkesat për rimbursim të këtëre shumës nga kontrata kolektive, po qeveria nuk ka treguar ndonjë nga dëshmëri dhe kjo do tjetë penalizimi jonë nëse këtë vetë vërtet duhet të implementojmë këtë kontratën kolektive. Kryetar, prej fushave me rëndësi brenda një komune është edhe kultura. E përmendet që në krye të drejtërisë kulturës është një grua. Çka keni punu në këtë drejtim që ndoshta me bë një ambient më të favorshëm për kulturën në Han të Lezet? Ajo që kisha dasht me përmend kësaj here është edicioni dytë që do të vazhdojë nga viti i kaluar, ka qenë edicion i parë i festivalit folklorik mbar kombëtar, që vitin e kaluar ishin mbi 20 shoqëri kulturo-artistike që kanë përfshirë gjitha trojet shqiptare, e këtë vit edhe drejtoresha e ka në planifikimet e saja për vazhdimin e këtij edicioni, që është shumë i rëndësishëm për Han të Lezet, zhvillimi i kulturës dhe traditave të komunit shqiptar. Investime në institucione diçka? Investimet ne kemi në të parku Isa Berisha që po mundohemi nëse arrim të kemi buxhet për ndërtimin apo ngritjen e një muzeu. Edhe pse do ta kemi shumë problem për shkak buxhetit, po kjo është në kuadër të parkut Isa Berisha, që është parku i qytetit, aty janë tre bunker si trashëgimi e ish armatës jugoslave që ne kemi shëndruar pjesë në park të qytetit dhe është një trashëgimi të cilën ne duam të shëndrojmë edhe në rekreativitet. Po ashtu e kemi pa që janë realizuar disa parqe në kuadër të realizimit kështu për një ambient të përshtatshëm për gjitha moshat dhe gjitha kategoritë që jetojnë në Han të Lezet. Po, në fakt në Han të Lezet brenda 2 viteve të qeverisjes janë ngritur diku rreth 4 parqe, që janë shumë të rëndësishme. Por është parku i qytetit që Han të Lezet i ka munguar gjithmonë e që përfshin edhe në aspektin historik mund të bëhet një kombinim rekreativ dhe historik bashk, sepse aty është vrarë një djalë i ri në vitin 1995, 10 vjeçar, dhe kemi emëruar me emrin e tij. Është Bllaca 99 që kemi investuar që 2 vite rresht. Pastaj është parku Lepense dhe një park i vogël me lojra fëmish në fshatin Goronc të ambienti apo te oborri i ambulantës mjekësore në Goronc. E këto gjitha këto parqe përfshin edhe pjesën rekreative, ka sporti që është një basket, të zonë ose ping pong, ose shëtitore, stazë bicikletave, e kështu me ratë që është i karakterizuar me disa veprimtari brenda këtyre parqeve. E në Han të Lezet ka te përëndësi të madhe ngritja këtyre parqeve për shkak edhe të një komune që mund tjetë paga shumë brenda komunave që konsiderohen më të ndotura në Kosovë. Kryetarë, ndua t'ju falenderoj shumë që ishet sonte në Progres. Falenderoj t'ju, ju rekom barë. Shkues të dashur, falenderoj shumë edhe juve për vëmendjen, ju lë takim të ajtën ardhshme, natën e mirë.